Я шлищу. Я не могу. Я не могу.
ogni minuto. Zidini per far sì, zidini per far sì, vieta, ne zeta, gasto fa potere, dopo di te mico, dopo di te mico, io non cambio niente, io, non cambio dopo di te mico, io dopo di te mico. Το πολυτεχνείο, ποιο θα το δει πολυτεχνείο. Që po e bllokojmë universitetin. Ne duam ta banojmë atë. Universitetin për studentët po e bllokojnë disa politika arsimore të padrejta. Dhe ne kërkojmë tërheqjen dhe anullimin e tyre të menjëhershëm. Kemi një kërkesë qendrore të ulen tarifat e studimit. Dhe kemi tre kërkesa urgjente që lidhen me një vendim të Këshillit të Ministrave me datë 15 tetor 2014. Kërkesa parë, heqja e mesatarës 6 sikush për të vazhduar studimet e ciklit të dytë pas. Për këtë kriter, studentët nuk janë informuar fare në fillim apo gjatë studimeve të tyre. Vendimi i Këshillit të Ministrave është diskriminues për faktin se është vendosur vetëm për universitetet shtetërore. Kërkesa e dytë, heqja e kushtit të pagesës së 30% të tarifës së studimit që fillim vitit akademik. Kërkesa e tretë është heqja e tarifës për provimet e mbartura. Me politika të tilla arsimore diskriminuese, të befasishme, jashtë çdo procedure normale ligjore dhe pas një lloj informimi në kohë, po e përjashtojnë studentin nga universiteti. Në këto kushte, studentët më shumë se kur duhet kërkojnë ulje të tarifave të studimit drejt zeros, rritje të investimeve në infrastrukturën e universiteteve dhe respektimin e dinjitetit të tyre nga aparati burokratik, shtetëror dhe universitar. Universiteti është hyni sa to universitetit.